السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أين حرام بيرت با الكول؟ نبيك بامي نبارة تو ين حلال se janë pa alkohol dhe kur është diçka fi pa alkohol, dikush i qet edhe ushqimit alkohol, për shembull bukës, aty në mishit të pulës e tjera, i qet alkohol e pastaj bëhet ushqimi bëhet haram për shkak të alkoolit. Po nëse se ka alkoolit, ushqimi është halal. E birra pa alkohol në pikpamje të parë është halal, por na e konsiderojnë pak më ndryshe. Pse? Për shkak se fabrikat të cilat prodhojnë birra me alkohol nuk kanë pas shitje boll, hajtë t'ja prodhojnë edhe këtyre muslimanëve një birrë pa alkohol, që me pas shitje edhe aty. Në rregull. Ndërsa, pse unë i përkrahi hoxhallahu, se unë vetë fetva nuk jepi, nuk jam i zoti me dhënë fetva, por i përkrahi ata të cilat kanë thonë haram, për shkak se në të njëjtat fabrika prodhohet ajo dhe nuk i pastrojnë boll ato. Ani pse nuk i qet diçka alkohol më shumë? Nuk i pastrojnë, pra nuk është e sigurt për neve muslimanëve. Por edhe po e zëm që është e sigurt edhe është 100% halal si birr, në rregull. Ti me blerjen aty në birrë, po ja mundson me po ja mundson pra ata me prodhu edhe një birrë tjetër haram që ata e shesin dikun tjetër. Po e zëm shembull për me kuptu pak më mirë. Me punu në bank, a është halal? Normal që së është, se ti po ja mundson ati drejtorit me, po e zonë pastrus i e në bank, jo diçka tjetër, jo aksionar, jo shets, jo ase që i lyp paret edhe që i jep paret. Je pastrus, ti po ja pastran zyren, një njeriut i cili po jep fajdo, po jep kredi, po ja nxin jetën dikuj, po ja merë shpin dikuj, po ja qetë në sokak dikan. Pra nuk lejohet. Për shkak se ti nuk je të bërë një gjunah të madhë aty, por ti je të jam mundësu ati tjetrit me bërë një gjunah, që është edhe me ble birën pa alkohol. Ti, po e blen birën pa alkohol, ja ja paret atina, dhe aj e prodhon mirë aki, aj e prodhon një birë tjetër, aj e prodhon një diçka të ngjashme që është haram. Për këtë arsye, pra unë e i përkrahi këta hoxhallarë të cilët kanë thonë veç a e ka birë emnin. Zban, jo që zban, po ma mirë është mirujt krenarin tonë. Ma mirë është mirujt krenarin tonë. Pra ku mbet aja krenaria, aj inati, aj mlefi për Allah. Pra dohet me dashtë dikan për Allah nëse është me dashtë, dohet me urejt dikan për Allah nëse është me urejt. Për këtë arsye, nuk dohet pra me akuzu dikan, ose me fol diçka keq për tjetërin. Pa e ditë se ku u bazë.